Kryeministri Edi Rama e cilësoi sulm të organizuar publikimin e videove të plazheve pa pushues, duke theksuar se ato nuk janë të vërteta. Në takimin me kryebashkiakët, ai deklaroi se rritja e çmimeve është një vetvrasje. Drejtoresha e Shish, Vlora Juseni, deklaroi se Serbia dhe Rusia kanë pasur qëndrime armiqësore ndaj Shqipërisë. Gjatë raportimit në Komisionin e Sigurisë, ajo theksoi se është rritur bashkëpunimi me agjensitë e tjera lizbatuese. Para ndalohet një tragjedi në Lumimbuna, policia ka ndaluar hedhjen e një 27-vjeçare me 4 fëmijët e saj të mitur nga ura. Kujtojmë që para 2 muajsh një nën u mbyt së bashku me 3 fëmijët e saj në po të njëjtin vend. Goditet në Shkodër, një grup i prodhimit të lëndëve narkotike. Me vendim gjykate janë ekzekutuar 12 urdhër arreste, ndërsa gjatë këtyre 2 viteve këtij grupi janë sekuestruar 246 kg kanabis dhe 32.000 rënj. Task Force e Përbashkët mes Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe po jep rezultate pozitive në frenimin e emigracionit. Ministri Balla deklaroi se mbi 1.100 shqiptar janë riadhesuar gjatë këtij viti. Forcimi i sigurisë Donald Trump në qershor nuk e shmangu dot atentati në Pensilvani. Inteligjenca shtoi masat pas informacionit se ati i kërcënoi jeta nga Irani, por autoritetet thanë se atentati nuk ishte lidhje me Teheranin.